Vajza 6 vjeçare plagoset në oborrin e shtëpisë nga një plumb qorr. Një vajzë 6 vjeçare është plagosur nga një plumb qorr në oborrin e saj në Obranqa të Podujevës të Kosovës. Ende nuk dihet autori, ndërsa familjarët kanë bërë apel që të zbardhet rasti. Voglushja po mbahet në spital dhe nuk paraqet rrezik për jetën. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se ndonjë banor i fshatit ka qelluar me armë gjatë një feste apo dasme.